Trupi gjykues në seancën e sot me gjyqësore në rastin Ministria e Transportit nuk lejoj gjirimin me kamerë të ecurisë curisë këti gjykimi. Nuk u dhando një shpjegim për arsyet e këti vendime dhe pse dëshmitarja thësë se nuk e pengon prania e medjave dhe asgjirimi i seancës por gazetarët u lejuan vetëm që të ndjekin këtë seancë pa kamera. Fatmir Lima i pyeti ish hetu e senetima, Marina Tojvonën se a kishte vrejtur që diçka nuk ishte në regull në lidhje me hetimin në rastin Ministrija e Transportit. Tojvonën tha se kishte mendim ndryshen nga ish prokurori në këtë proces Johannes Pickert. Qartsoj se nuk do të thot që kam pasur zënka, por si që shprejnë gjitha hetimet është mirë të shosh një rast nga këndet të ndryshme. Toj vonon, po ashtu tha se jetimet që lidhen me akuzat të rënda janë të vështira, sidomos kur legislacioni për ton nuk është i njejt në vendet të ndryshme. Lima e pyeti i shetuesen se si vepron gjatë kryrje së punës e saj kur pranon një letër që denoncon dika. Toj vonon tha se për të qenë objektiv intervistojnë dëshmitar, Dhe duke u bazuar në ato deklarata, marin veprime. Shikojnë logari bankare, registra dhe pasaj policia bën një raport lidhur me këto intervista. Limaj i vazhdoj duke e pyetur ish hetuese në rastit më të pëtëse, a janë djekur këta hapa gjatë këti hetimi, duke kujtuar se a i filoj të hetohej pas një letre që i shkoj e u leksit nga biznismeni tashme indjerë Mehmet Shkodra. Ish hetuese ja Marina Tojvënën, dhe se atëherë nuk ishte parë se diçka nuk shkonte si duhet në atë por shtoj se duhet të bët hulumtim para se të ndodheshin bastisjet dhe arestimet. I shetu e si atoj vënën dëshmine saj në rastin Ministria e Transportit e njësi dje. Për këtë dëshmi ajo erdi nga Finlanda, pasi punë në EULEX, e kishte përfunduar në shkurt të vitit 2014. Fatmir Limaj, Endrit Shala në gjatë krasin që akuzohen për veprat penale krimi organizuar kesh përdonemi pozitët zyrtare Marje Rushfete. Shpëtim të laku për veprat penale krimi organizuar dhe keshpërdërim i pozitës zyrtare, ndërsa Florim Zuka për veprat penale dhe një ryshveti dhe keshpërdërim i autorizimeve ekonomike.